Merë bazë, mirë se vjen në Tiranë, Prishtinë dhe këtë intervistë realisht do të nisim nga simptomat që kanë shkaktuar paqartësitë mes shqiptarëve të Kosovës dhe Shqipërisë. Po e nisim edhe pse realisht do të trajtojmë historinë e shqiptarëve që jetuan darës, por para se të nisim me një shkrim tuaj që keni pas për Besën, a ke pas dhimbje gjatë kohës sa je gazetar për gjërat që kanë ndodhur me shqiptarëve, ku kanë qenë defektet që realisht kanë qenë të pariparueshme dhe ça do të thonë e panjohura në këto marrëdhënie? Mendoj që nëse flasim, kur flasim për raportet midis shqiptarëve dhe kemi parasysh ato mes shqiptarëve të Kosovës dhe Shqipërisë, duhet kemi parasysh gjithmonë edhe historinë edhe gjeografinë. Dhe këto janë dy komponente kryesore që e kanë prodhuar gjithë atë moskomunikim të mirë mes dy palëve, nëse të quajmë palë në këtë rast. Historia ka qenë e tillë që nuk kemi jetuar bashkë së paku 100 vitet e fundit. Edhe gjeografia ka bërë atë që ka bërë, që ka kufizuar praktikisht dy shoqëri shqiptare, jo vetëm me male dhe me lumenj, por edhe me kufi ideologjik, me kufi politik, me kufi shtetëror. Dhe të gjitha produktet e tjera vijnë nga fakti se nuk kemi jetuar bashkë. Dhe po nalem të shkrimi, të cilën realisht e keni bërë për Besa Shahinin, me Besën dështuam ne, ishte një përpjekje për herë të dytë e një qeverie shqiptare që vendos që të ketë mranda qeverisë së saj njerëz nga Kosova. Me Besën dështuam ne realisht në pamjet parë duke i tronditse, por duke lexuar shkrimin kishte disa të vërteta të cilat problemi parë është që unë Besën se kam takuar asnjëherë. Da, të di. Por e kam marrë atë si tipologji për shkak të vështirësive që ka shoqëria shqiptare, Shqipëria, për të integruar dhe për të bërë pjesë të saj vlera dhe individ, apo sistem vlerash, apo mendësi kulturore të Kosovës. Është një proces i vështirë difuzioni mes dy shoqërive, një proces që ti e kupton sa herë që tenton ta bësh, sa herë që tentojmë që ne të funksionojmë së bashku, gjithmonë del një problem. Por kjo nuk është një dramë e madhe, nuk duhet marrë si absolutisht si fundi i botës. Kjo përpjekjet për të funksionuar së bashku, sado dështimet prodhojnë janë shumë të mira se sa ignorimi i problemeve dhe secilin punë vet. Mirë, fjala racizëm duket pak e sforcuar, por ndonjëherë edhe me fjalë bëhet presioni që njerëzit krijojnë ndërgjegje. Por ku i ka bazën ose ku i ka rënjet ky racizëm, kjo jo kujdesje dhe ndonjëherë shqiptarët e Kosovës e keq kuptojnë diferencimin shqiptar dhe kosovar, që nga tipologjia gjeografike është e mirë. Kjo është për këtë li, po. Unë e kam përdorë termin racizm shqiptar, antikosovarizmi si racizm shqiptar në Shqipëri, si mentalitet, i cili mendoj që ka dy arsye të forta. Arsye parë është ajo që thash në fillim, është mos komunikimi i shoqërive. Janë shoqëri që janë rritur dhe janë zhvilluar ndaras nga njëra tjetra, me një iluzion për njëra tjetrën, po jo me një vështrim realist për një tjetrën. Ne kemi pas iluzionet tona për Kosovën, Kosova ka pas super iluzionet e veta për Shqipërinë dhe komunikimi ka bërë, prodhon zhgënjimet e veta. E dyta është që duhet ta pranojmë me më shumë guxim, është jemi dhe shoqëri primitive. Nuk kemi shoqëri të zhvilluar, nuk kemi shoqëri mendi hapura. Jemi shoqëri të cilat vështirë pranojmë njërin katund, vështirë pranojmë njërin qytet, vështirë pranojmë njërin kryeqytet, pastaj vështirë pranojmë njërin shtet. Jemi, domethënë, dhe kjo është një arsye shumë e fortë. Dhe duke qenë shoqëri të pazhvilluar dhe inferiore në rast, atë agresivitetin edhe negativitetin e nxjerrim më njëherë tek një kategori që konsiderojmë më të dobët kur na shfaqet përpara. Në këtë rast, komunikimi pas viteve 90 me Kosovën ishte një rast i tillë. Po, ju e trajtoni këtë mero për arsye se ju shkruani e përmendni edhe këtë racizmin të viteve të 90-ta.
Dhe realisht, shqiptarët e Kosovës për një kohë gjatë kanë qenë të nënshtruar nga një racizëm jugoslav dhe kuptohet se aty mund të ishin fajsuar, pra asyse kanë kërkuar një shkëputje. Por ju e bëni pyetjen, çfarë pse ju duhet racizmi ose pse duhet një shprehje raciste ndaj shqiptarëve të Kosovës, në Shqipëri që ata kanë dashur dhe i kanë idealizuar. Po, shiko, e para nuk do ta përgjigjsojmë, nuk është kjo është një institucion në Shqipëri, por ekziston një ndjenjë, si thosh, ka ekzistuar së paku në vitet 90 një lloj ndjenje bezdije ndaj të quajturit frymë kosovare në Shqipëri. Mendoj se shkaku kryesor ka qenë politika. Identifikimi politik i Kosovës në Shqipëri me një faktor politik gjithmonë prodhon një lloj bezdije, mos them me frymë antikosovare, ashtu siç mund të krijojë në Kosovë identifikimi politikës me një faktor të veçantë në Shqipëri, një frymë anti-Shqipërisë, një lloj etnocentrizmi kosovar kundër Shqipërisë. Mendoj që në vitet 90 identifikimi i Partisë Demokratike dhe Sali Berishës me Kosovën si lider i plot pushtetshëm dhe si thosh që e përfaqësonte në të gjitha aspektet e vet një lloj fryme të institucionale shqiptare dhe identifikimi i faktoreve politik në Kosovë, sidomos LDK-s dhe Rugovës dhe Bukoshit me Sali Berishën, krijuan në shoqëri një lloj bezdije nga fryma kosovare në Shqipëri, nga ideja që ne duhet bëjmë gjithçka për ta, për shkak se e shikoni si një pengesë politike. Praktikisht deri në vitin 94-95 ka ekzistuar ky problem, ku Rugova ka qenë pa kujdesshëm ose si thosh i pavëmendshëm ndaj asaj që shkaktonte identifikimin tim me Sali Berishën në Shqipëri, ka ekzistuar ky problem. Pas referendumit të dështuar të 94-s të Berishës për kushtetutën, ku Rugova, Demaci dhe figurat tjera të Kosovës u përdorën denjësi kështu në mënyrë të pamëshirshme pa dinjitet për një çështje politike të brendshme të Shqipërisë, Rugova ishte i pari që kapi sinjalin politik që kjo gjë nuk shkon, nuk funksionon më. Dhe në fillim të vitit 95, Rugova ka për të parë në Shqipëri ka bërë një vizitë në selitë e partive opozitare në Shqipëri. Unë kam shoqëruar në atë vizitë, ka vizituar selinë e Partisë Socialiste, selinë e Partisë Socialdemokrate ku ka qenë Gjinushi. Ka bërë dhe takim formal me Tritan Shenu, sekretari i Partisë Demokratike, për treguar që është i hapur me gjitha partitë. Aty unë e kam vërejtur një fix këtë partitë opozitës unë djenë të shliruar e që Kosova filloj të i përfilte ato, dhe ishte si me magjia jo rënja e kësaj frymës antikosovare.